Këtë të djelë është zhvilluar protest në mbështetje të ish luftëtarit UÇK-s, Dritan Goxhaj. Goxhaj u arestua në Tiranë datën 31 korik për llogaritë të gjykatës së Hagës. Shoqata patriotike krahët e Shqiponjës kanë kërkuar lirimin e Goxhajt duke u shprehur se arrestimi i tij është i padrejtë, duke kërkuar lirimin e tij dhe mos ekstradimin. Dritan Goxhaj akuzohet se kanë nxjerrë emrat e dëshmitarëve në disa çështje të hapura më parë nga Prokuroria Speciale e Kosovës. Përmes një letër porosie, autoritetet kosovare informuan palën shqiptare se ndaj tij ka nisur një procedim penal për kryerjen e veprave penale, friksimi gjatë procedurës penale dhe pengimi i personit zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare, parashikuar nga legjislacioni penal i Republikës së Kosovës. Avokati i Goxhajt, Bashkim Nikolla, e ka cilësuar si vendim me prapavi politike arrestimin e klientit të tij, ndërsa shton se ai është i pafajshëm. Teksa gjatë protestës një qytetar u shpreh: "Shkoni në Serbi dhe kapni kriminalët serb që kanë vrarë. Duam liri për Dritan Goxhaj", është shprehur ai. Këtu diçka po shkon të bëhet. Duan të njollosin luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Lufta e UÇK-s është diçka heroike, është çështje kombëtare dhe nuk mund të njollosen.